Që kemi erë këto, në ka rëk po pllav, krejt njerëzit janë me gjithë colla këto. Një vakët më ka fkasin ti që ke banesat, kurse do m'i japin banesat, për neve masanej më thanë se du të venona struj, du të venona uj, e ne ashtu nuk u bo. Ne moj na posh, ke reka ti që. E ne krejt më në. Gjendja o shumë keq. Kon e kon ka hy ujti nëpër shpejat, do me thonë dam të madh ka bo. Krejt senet që i kemi grumullau, që i kemi punau, krejt senet kanë shku për një minut. Ka ene shumë vjetër që e kanë gjendjen shumë keq, të ishte spitali këto, që e prompin spital, do me thonë, ajo s'levis, s'levis. Neje kemi fkat kjo komuna pim 10 sati. Po, ajo ka reagao tek 4 sati kur u bua. E ne na praun këto, disa kanë dyshek, disa s'kanë, për tongër, hamdulillah kimi, nuk është pona për tongër. Qëllimin e kimi, ose ta bojnë zallin, ta bojnë zallin, ose të na japin ka shpeja në i sen, se gjendja është shumë keq. Kishin edhe banesat për planifikume, Banesa kishte, po sa që i nejna unë banesat kanë ardhë pi do pi Afganistanit, zdi pi ku janë ata, ja kanë dhonë atymve banesat. A komuna dëfton se i kanë bua për ne, po i kanë marrë qjerit. Cili është apeli ju? Më falë? Çfarë apeli është? Apeli ju, çfarë është? Apeli im është që pona nuk është shembull për të na binë të ham, të pim, ajo është problemi ma i vogël. Problemi jo, të venohet koridor të zallë, të bëhet ose koridori, ose të na japin të kemi shpeja ose qysh do qoftë, se aty s'ka jetë. Kjo nuk knodhet se cili vit për vit na bin këto ke kjo salla. E ne e lusim qeverin që të na ndihmojë ta këtë kjo gjendje të ndryshohet. Inshallah ndryshohet, se dami është madh. As ministri për politikë sociale nuk ka. Jo. Veç ata që kanë qenë në gjendje keqe, shembel ajo plaka aty nuk leviste, erdh ndihma, ndihme pari, ndihmoj, e të kenë aty, po jo, ajo s'ndren aty. Ajo s'ndren aty, fto ato, në dyshek po është trej, gjendja o keq. Atje në shpeja jo në lakë qytë që shkeni pasë. Total. Pike vllaznimit e që, mone një e në qef, një pike vllaznimit e që, ujti është sa ma shumë e ma shumë.